Ekspozita e Bleona Kurteshit, titulluar Andrat i shot e shpija e vjetër, qëndron e hapur në qendrën e dokumentimit Kosovë, shpalos një otim të thell emocional përmes kujtimeve dhe ndjesive të ndërlidhura me vendin ku janë frumsuar Andrat dhe identiteti. Bleona, nga vetë titulli Andrat i shot e shpija vjetër, të asocion më njëherë të dërgonë në fëmiri, kujtimet e fëmiris. është qëllimi edhe e kësoj ekspozite? Uh, po, paka shumë ideja është të tjilë, uh, gjatë intervistave që i kemi realizu me uh, respondentët, me personat të cilve uh, ju është djego, ose ju është shkatru shpia, uh, gjithmonë një emru si përbashkët thema shtu e gjitha intervistave është që o andrat prapi shohin të shpia vjetër, ndonë se tash kanë kriju shpi të reja, uh, jetë të rejë, krecisht të ndryshme, uh, se cili uh, respondente për me në intervist që o andrat i shetë të shpia vjetër, është prapë që ndjesia që kam betë, diqka ju kam betë nga e jo shpia e vjetën e të cilën ka një tu më parë. Si erdi dheri tek ideja për një ekspozitë të tilë? Mm -hmm. Ideja për dritë e ekspozita kohart, është kështu si tem e, e dy fisht. Filimisht, si po thuj se gjithë gjithë tjetër për një përvojë personale, a, sepse unë jam, kështu të them, fmi i lindur pas luftës, generata a, e që si generata a, e pas kujtesës, edhe gjithmonë në familjen tonë, në borin tonë e kemi një a, stup të mashtu, një pjesë që kam bedh nga shpia e vjetër e cila është djekë për para luftës edhe a, e kemi aty si kujtime dhe a, ka qenë diqka që gjysha im Me, nuk ka pranua si her me rënu. Dhe me thonë, ka thonë, ekspozitet të mbetet, si, thon, si kujtim i se kaluarës në borin ton, ai pjesë e murit edhe një farforme është karë, në e par karë prej aty, mas në e kombinua dhe me faktin që a, kam studiu sociologi, kam studiu për kujtesën kolektive edhe a, e kam kombinu që atë përvojnë personale me studimet, me teoritë edhe karë dhe literalizimi kësua ekspozite është ekspozit e realizuar jo vetëm nga jo ja që ju keni mendu dhe keni kryu, është realizuar edhe në teren. Po, a po, pra, do të thotë, thirja e fondit për të drejten humanitare, për kratësisht programi i tyre për balafajqimin me të kaluar, është një thirje për artist, e cila në nënkuptojnë që duhet, si të themë, ta personit cili aplikon, artistin në këtë rast, ose autorit a ketë një ekspozit ose një produkt artistik në fond. Mirë po, normalisht që produkti artistik ka nevojë edhe për bazën e terenit ose për hullumtimin të mashtu edhe ekspozita është realizuar me djetë intervista gjysmë të strukturuar, apro uh, gjysmë të strukturuar, unë i kam bërë disa pyjtje kryesore, ndërsa respondentet pasa janë përgjigjur edhe me rëfimet edhe me kujtimet të tyre. Ka përfshirje geografike, demografike, pra të, të gjithë Kosovës, të dy gjinive edhe... Qa mosha ke përgjede? Po, ideja ka qenë që ti përgjede kështu fillimisht, do të ti kam dy grupe, fillimisht janë atate cilë dikur kanë qenë pakës më të vegjel, fëmi të moshës një 12 dhejë, dy dhe veqare në kote të luftës, edhe po ashtu personat të cilët kanë ba mendje të thema ashtu për atë se qka kanë dohtë. Si do Sidomos më interesoj ke kjo pjesa e fëmive, personave të cilët nuk e kuptonë se qka do të të djegët ose të të shkatrot shtëpia. Branda 5 minutave, jedi të të largohësh nga shtëpia dhe gjithmonë interesu në djesia edhe uh, në fakt mendimi uh, që ata fëmi e kam pas në atë kokur dhe të rosh me lonë shpinë për 5 minuta. Në minutë, të mendime ke nëzirë, më qenë se je fokusu konkretisht e ke Po, është interesantë, sepse gjithë e potencojnë që si fmi nuk e ki pas që ka me të djekë shpia. Gjithë respondentët edhe është normalisht një zore të regojnë që fillimisht e kam pas në gjithësin e mbjetesës, që të lërgohën edhe të mbjetoj. Mirë po, ka për atyre dhe gjitha rase të regojnë se e kam këthy të thëmë kokën njëherë nga shpia, e kam këthy kokën nga oborja dhe kam pa po shtëpin. Ka respondent që në se familjarët e minu kanë, thonë, kanë refuzu, kanë rezistu me u largu pre shpi, sepse është mundi i madhë aty, është do të thotë gjithë shka që ata e kanë realizu për gjithë ato viti jetë, nuk mundin me lonë mërënda 5 minutave. Të tjerë, për shemë, u të regojnë se janë këtë dhe i kanë kërku falje shpisë, më falë që nuk po mundë me të marë, më falë që nuk po të mundë me të mbrojtë. Do me thonë sa është i lidhur individi me... Në fakt, edhe kjo është ideja, sepse shpi ne e shohim shumë atë e përse sa një objekt fizik, apo një objekt me katër mure dhe nikon. një konë. Në fakt, shpia është ndjesi. shpia është ajo që ndodhi gjithë emocioni, aty rritë, zhvillohet, një lindë, do me thonë, zhvillohet individi dhe në këtë ras ne kemi të ndu me pa po shpinë për te i që aty objektit fizik, shpinë si diqka ma emocionale, shpia e merë kuptim të thema vetëm kur ka emocione dhe kur ka kujtime brenda saj. Po nga të intervistuarit, ka pas edhe rëfime në momentin në doshta për tyre kër janë këthyër dhe shtëpit janë djegur? Ka pas në mm -hmm. momentet të tila si kanë kujtuar, si kanë pas emocionet gjatë të sejtë? Po, do të të intervista është të mashtu e strukturu në tri pjesë. pjesa a parë në momentin kër ata janë largu për shpisë, pjesë a ata janë këthy në shtëpit dhe në borët e tyre, edhe pjesa e tretë kër ata vece e kanë rifilu jetën, të mashtu. Edhe të kjo pjesë a e këthimit ës edhe të regojnë ka rase kura ta të regojnë se të kemi mendu që të këthejhesh në obor ka nënkuptu të këthejhesh në shtëpe sepse asë nuk e kam pritë që shpia e tyre ka me qenë e shkatru me dirin atë pikë. Tu pasë parasysh që pra janë largun ka shtëpit, kanë qenë refugjat për disa muaj, për shambull dikush në Shqipri, dikush në Macedonia, dhe më pas janë këthi prapë, për flasin për një periud disa mujore, edhe asë nuk e prezë, sepse nuk po për flasin për kohën e sot kur ti ki fotografi, ose mundësh me u lidhë, dhe me pasë e brendja shpis, balafacime e pare kam pasë në momentin kërë jënë këthy. edhe ta është normalisht që është emocionale dhe është kështu tronditse për ta një vend shpia jote, si cili le ta vendosim të mashtu në personalen, shpin të cilin po e lem, po do të rosh me lem për 5 minuta, kur këthej e shë gjenë, ma di ka për e atyre që thonë as temelet është do është me i mbyllësit, me parafështyru, shtëpin, qysh ka qenë, sepse nuk këtë gjetë kërë gjo, vetëm themilet. Që kanë pasë në kujtesë momentin kërë janë këthyrë në shtëpi edhe kërë kanë në gjetë vetëm themilet? Të gjithë të regojnë se kanë qenë shumë të shukumë, kanë qenë të thotë është të tëjmje madhe, si kemi ministash që ka ndodhë tash, ku janë kujtimet. I përmendin gjithë, sepse unë e kam pas edhe një pytje ku i përmendin se pik, ashtu, dhjit, që ka ju ka betë pikë, them ashtu, di që që ti e ki pas shumë për qefë, e ki da shumë po që është djegë me shtëpinë. Ka kujtimet të ndryshme, dikush i përmend, për shambull ata që kanë qenë fëmi i përmendin kukla, te kemi një rast kur një vajzë, një respondente nga Gjakova, na thot, në gjithë atë vrol, për me lon shpinu, në prapë prapë e ka marë kuklen edhe ju mundu me siguru dikon. Komendu që për shpëtaj kuklen prej flakës edhe prej shkatrimit të shtëpis. Të tjirë të regojnë që fotografit, është shumë interesantë sepse gjithë respondentët i përmendin fotografit, gjitha fotografit e asoj periude janë ndjekë. Do të thotë, është si një farforme, ju humbet që ajo gjurma, po gjurma e e fëmiris, gjurma e rritës të tyre dhe mbesin, gjithë shka në fotografi në fillon në luftës e kandej, sepse nuk kanë më kujtimet asoj kohë të gjithë ata që vinë me vizitu këtë ekspozit përveç rëfimeve që kanë mundësi me i dëgju me i po, kanë mundësi të ishojnë edhe këto shtëpi me kanë ke bashkëpunu kush i ka realizu. Mm -hmm. Po, intervjista ti kam realizu në fakt së bashko me qëndrimi, qëndrim gashen, i cili ka gjiru dhe gjitha intervjistat ka qenë pjesë e procese, ndërsa skulpturat i ka punuar dit Berisha, studenti skulpturës tash në vitin e dytë. Ideja ka qenë që ne të kemi edhe diçka të prekshme, pra ne i kemi pyt njëzën se që është duk shpia tyre më herët, edhe ata na e kanë përshkru, thëm, janë, kanë tentu me përshkru se që është duk shpia, edhe masandini i kemi provu me e rikriju, të them, fatkimisht, po disa nga ato shtëpi që i kemi pas, po, se si është duk shtëpi e tyre, pra ka format të ndryshme, shtëpi të ndryshme të asoj kohe, se cili e tregon mënyrën se si është duk shtëpi e ty edhe ne kemi tentu me erikriu. rikriju, disa apri shtëpive janë të mashtu si janë duk kur janë djek, disa si janë duk para se me u djek, i kemi një rast shumë të veçantë, për shambull, njëri për respondentëve të regon se është ndonë se shtëpia e ti ka qenë e diegor, ai i asë se si nuk ka pranu me, me ustrehu thëm të fshint, asë të kushërin, mirë po e ka ndërtu një dhomë, ashtu vetëm një dhome dhe kanë qëndru familja brenda një dhome në deriso kanë mërime e regullu gjithë shtëpin. Pra ashtu kështu, të regëm për rezistencen, po edhe për përkushtimin që ne kemi pasë në basë luftës, ndonë se të shkatruar kështu derin e themel, prap kemi jemi rikëthy dhe kemi tentu me u rikëthy në vendin ton në atë që ata e qujë në oborën e tyre, sepse atë të ka fillu jetë a përsëri për ta. Leona, nga jo që ke përjetu në teren, mm -hmm. je këna që më atë se që ka ke parashit tashme në ekspozit, po transmitohet të aman të njerës që vinë vizitu edhe atë që ti e ke posa ndjesi? Po, do të thënë, po vese është kështu pakës e natyres njërzore, njëri ju asë njëherë nuk është i knajshën, mirë po, unë jam njerë zakonisht e knajshën me punën, me bashkëpunimin, me fondin, me përkrahen e tyre të mashtu prej, prej fillimit, prej procesit të aplikimit e në përfundimin e ekspozitës dheri në produktin final, po ashtu edhe me intervjistat me respondentët, unë jam shumë e lumë që kam pasë rastin të ajap një hapsir këtyre njerëzve me bisedu për këtë imë sepse kur kemi fillu me bisedu e kam pasë sa të nevojshme, kam pasë ata me folë për një kujtim ashtë të rëndësishëm, se është shpia e cila është djekë gjatë luftës, e të për gjitha kujtimet që ju kanë betë brenda. Nëse i dëgjojmë, thëmë ashtu me, me kujdes intervista, si cili marim diqka për atyri intervista, sepse është, është pjesë realiteti si cilit prej nishë. Ndo nëse Shka raste kur nuk e kemi përjetu personalisht, shpia e dikujt nuk është djegë mirë, po shpia e fëqinit është djegë, shpia një familjarit është djegë dhe është realitet që na ka prej këtëma shtë të gjithve. Ekspozita do të jetë e hapur dheri me nëndë nëndorë dhe vjen si vazhdimësi e thirës për projekte që ka në fokus për lafacimin me të kaluaran në përmjat vejprave dhe krijimeve artistike.